Shpresoj se zotëri Hayrullah Çeku do ta fitojë në rundin e dytë. Përparim Rama mendoj, ty Benedis. Ka punu shumë mirë, ka punu. Jom i zhgënjym me tonë edhe më rahat, ndërgjegjen më të pastër, mjerisht. Fukara jam, rrafshë Rrumullaku me hi kredit, me bo banket kështu. Jo që e kum prit, po kum menduar se kë Hayrullah Çeku do ta fitojnë që në rundën e parë. A keni me Pa balotazh. Pa tjetër, edhe besoj dhe shpresoj se zotëri Hayrullah Çeku do ta fitojë në rundin e dytë. Përparim Rama mendoj, ty Benedis. Ka punu shumë mirë, ka punu në ato mundësit e veta, bon, ka arrite, ka asish, po mendoj që përparimi duhet të jetë prapë. Nuk kom mendu për ato se s'kom votu hiq. Se s'po di kujt me edhe jom i zhgënjym me tonë edhe më rahat, ndërgjegjen më të pastër, mjerisht. E, a keni me dalë bile me votu për në balotazh? Jo, Hiq? jo. S'është mirë, po qysh e kam pru situatën është mirë. Se s'është e ndershme prej meje mos me votu. Ajo është obligim qytetar. Mirë po, qysh po premtojnë e po rrejnë, atëherë më rahat e kom ndërgjegjen e pastër që nuk kom ra pre e propagandës. Po, Po? A keni me dalë me votu pra për Prishtinë? Una, Po. po 500 mirë me mujt me hi këtë Ramën, ku me pagu, bon fukara jam, rrafshë Rrumullaku me hi kredit, me bo banket kështu. A di që e ka marrë qamë?